Në javën evropiane të imunizimit ka filluar vaksinimi edhe në përshkolla. Vaksinat sipas kalendarit të rregullt po aplikohen të nxënësit e klasave të para dhe ata të gjashta. Ora e fundit e mësimit nuk ishte njësoj si ditëve të tjera për nxënësit e shkollës Gjavit Ahmeti në kryeqytet. Filloristët e klasës së 6 po dëgjojnë informata shëndetësore pasi do të vaksinohen, si pas programit të regullt të vaksinimit. Janë vaksinat të klasës 6 dhe mosh. Mbulushmëria e këti procesi arrinë rreth 90%, shi për kjo që kapsua rënje e të lehtë edhe për shkak të pandemisë. Kanë mujt me leviz për shkak COVID-19, mirë po në përshkolla është mirë, për shkak se do të thotë është vaksinim i rregullt, kështu që nuk kem probleme. Mirë po te fëmijët parashkollor për shkak pandemisë kanë mujt me leviz shifrat. Kjo praktikë e vaksinimit në shkolla realizohet çdo vit. Tani kemi filluar me klasat e 6-ta, edhe ndërkohë në ndryrimin e pasdrekës do të fillojmë edhe me klasat e para. I kemi 4 paralele klasëve 6-ta, gjithashtu pas ditë i kemi edhe 4 paralele të klasave të para. Ky proces, disa sekondësh, nuk dukej të ishte fort i këndshëm për fëmijët, por mjekët sigurojnë se është i vlefshëm për jetë të shëndetshme. Ekipet mjekësore do të realizojnë vaksinimin në të gjitha shkollat të fëmijët e moshës përkatëse.